për shëndetje, po takohemi prapë në orën e historis me mua mësim dhënsën tuaj drita shalën për të zhvillua një sinë mësimore kultura greke dhe romake, pra veqorit e kulturës greke dhe romake. Arti grek Grekët zhvilluan shumë arkitekturën, skulpturën, pikturën, letërsin, teatrin, shkencen dhe sportin. Ndërtimi më i famshëm ishte Akropoli Athinës, me partenonin dhe njëmdhët vejprat e artit. Tri ishin lojet e kolonave në ndërtesat greke, kolona dorike, joniane apo jonike dhe korintike. Dalimi kryesor në mes të tri stileve ishte kryesisht koka e shtyllës. Ndërtimet shëqëroheshin me skulptura. Skulptorët më të famshëm në Greqi kanë qenë Fidia dhe Mironi. Brenda tempullit të Partenonit, Fidia ndërtoj statujen gjigantit të Zeusit, statuja ishte ndërtuar me materialet të qmuara, si ari dhe fildishi. Kjo statuj hynë në 7 mrekullit e botës antike. Skulptorët në kohë u përpoqën të realizonin skulptura të cilat paracisnin njerëz në levizje. Ata donin të portretizonin bukurin ideale, jo realitetin vlerat e tyre të harmonisë, balancës dhe proporcionit u bën standard i kësaj kohë që ndryshe quhet arti klasik. Arti grek gjithashtu përfshinte dhe punimin e enve nga ceramika, e cila u bën njohur për bukurin e formës dhe të dekorimit. Në enët e ceramikës paracetnin skena nga mitologia greke dhe nga nxarjet të ndryshme historike, si qeshin lufta e trojës apo otimi i Odises e të tjera. Në Greqi, lullzoj edhe letërsia. Veprat e Homerit ishin dhe mbetën të famshme. Teatri lindi për her të parë në Greqi. Eskili, Sofoklio dhe Euripide hodhen bazat e tragedis, ndërsa Aristofani është themeluës i komedis. Veprat e tyre vihën në sken edhe sot. Shfaqe teatrore, lindën nga kremtimet që organizonin Grekët për ndërë të përendis Dionis. Ato ishin një shprejhje krenaris qytetare dhe një flijim për përendit, vlerësimi punës, i moralit e të tjera. Mendimtarët më të mdhenjë grek ishim Platoni dhe Aristoteli, veprat e të cilve studiohen edhe sot. Në gjarjet dhe luftrat u përshkruan nga historianët si Herodoti, Tukididi e tjerë. Herodoti ishte një Athinas, i cili arriti ti i paraciste saktë në gjarjet. Herodoti shkruj i librin e ti historia me nëndë vëllime, në të cilin paraciste luftën greko-persiane. Me gjithatë, edhe Herodoti nuk i u iku dot legendave për përshkrimin e njarjeve historike, ndërsa si historiani vërtet dhe kritiki historisë konsiderohet tukididi a i besënte se disa nxarje dhe situata politike përsëritën kohë pas kohë. Në Greqi u zhvilluan edhe shkencat si astronomia, fizika, matematika, mjekësia e të tjera, pashtu edhe sportet. Lojrat olimpike u zhvilluan për herë të parë në Greqi në vitin 776 para Krishtit dhe më pas zhvilloheshin gjdo 4 vjet. Në këto lojra, mërnim pjesë vetëm ata që ishin grekë. Kultura në qytetrimin romak Kultura në qytetrimin romak vjenë si vazhdimësi e kulturës dhe artit grekë. Romakët e vlerësonin shumë artin dhe kulturën greke. Ata zhvilluan pikturën, skulpturën, letërsinë, shkencën, të cilat lullëzuan veçanarisht në kohën apo në epokën, e Oktavian Augustit. Romaket u shuan për ndërtimet e tyre në të cilat përdoren harkun, kupolen dhe kolonat, ndërsa si material e përdoren tullën dhe gurin. Në qytet, apo në qytetet kryesore, kishte edhe banja publike, kishte palester, stadium, teater dhe cirk. Rrugët ishin të shtruara me plaka nga guri, kishin kanale kulimi dhe trotuare. Qyteti kishte ujësielsin e vetë, bibliotekën, tempujt dhe qendra trektare. Roma ishte qyteti më tërheqës i botës. Të famshëm të asaj kohë kanë betur shkrimtar të mdhenjë, Virgjili e Ovidi, mendimtarët Ciceroni, Seneca, historianët Tacidi, Plutarku, shkenstarët Plini Vjetër, E Përveç artit dhe shkencës, Romakët i dhanë kulturës botrore edhe kodin ligjor apo si që quhet sot e drejta Romake. Në këtë kod për caktohëshin qartë parimet mbi pronën duke daluar pronën publike nga jo private. Parimet ligjore të kësaj të drejte janë bazë edhe sot për legjislacionin botror. Të dashë rëndzënës, sot mësuam, se në Greqi ishte zhvilluar arkitektura, po ashtu dhe skulptura, piktura, letërsia, teatri, historia, punimi qeramikës e tjera. Në Romë gjithashtu zhvillua dhe piktura, skulptura, letërsia, shkenca, historia, arkitektura, pastaj kodi ligjor e të tjera. Detyr Pas i shikoni mirë, krasoni tri kolonat greke dhe përcaktoni në gjajshmërit dhe ndryshimet midis tyre. A mendoni se përdorën edhe në arkitekturën e kohës sonë këto shtylla? Pra po flasim për shtyllat dorike, jonike dhe korintike. Ndërkash në fotografin që është paracitur në ekran, e shikoni mirë fotografin e cila është e një ujësiel si romak dhe përpishni të daloni risit e ndërtimeve të periudhës romake gjithashtu plëconi kolonat me të veçanta të artit grek, të veçanta të artit romak dhe të përbashta të artit grek dhe artit romak. Ju falimin derit për vëmendjen tuaj, miru pafshim.